Një pjesë e madhe e krerëve të partive politike nuk do të nderojnë me prezencë presidentin e shtetit Stevo Pendarovski në manifestimin qendror për shënimin e Ilindenit në Krushev. Del od cirkus që ceremonial predvoden od predsedatelit Pendarovski nema da vide delegacionet. Kështu e quajti organizimin kreu i vëmëror DPMNE-s Kristian Mickoski, ndërsa nesër në mënyrë tradicionale do të jetë në Tashmarunisht, ku në fjalim 10 minutash do të thotë gjithçka që ka për të thënë. Ashtu sot nesua do ovoj nov način na, bi rekao, improvizirano čestuvanje na najgolemiot praznik za makedonskiot narod. Ova što deneska se slučiva je klasična improvizacija i za to što imam da kažem povrzano svoje nastanke, go kažem vo mojot 10-minuten govor utre vo Tashmarunisht. Nga Vila Vodno me njëher dolën me ragim të ashpër. Presidenti Pendarovski është shumë i befasuar nga cilësimi Mickoskit, si pas të cilit kremtimi fesës më të madhe Maqedonase Ilindeni në Krushev do tjetë ceremoni cirku. Nuk mbahet mend vitet e kaluara që një politikan i ynë ka treguar mos respektim kaq të thellë ndaj heronjve më të mëdhenj, krijuesve dhe artistëve të popullit Maqedonas dhe qytetarëve Maqedonas. Pendarovski në Krushev i ftoi të gjithë liderët e partive politike, por deri më tani vetëm ai BDI Sali Ahmeti e ka konfirmuar pjesëmarrjen e tij. Kreu i Aleancës për Shqiptarët Zjadin Sela është jashtë vendit dhe për këtë arsye nuk do të marrë pjesë. Në suazat të ceremonisë qendrore, siç njoftoi Pendarovski, Nikola Ristanovski do të mbajë fjalim me mesazhe për Ilindenin. Në ceremoni do të jetë edhe ansambli për vallet dhe këngët popullore maqedonase, Tanec, dhe ansambli shqiptar i këngëve dhe valleve, si dhe Vladko Stefanovski dhe orkestra ushtarake armatës. Nesër në Meçkin Kamin do të nderojnë pjesëtarët e Ilindenit që humbën jetën në mbrojtje të Republikës së Krushevës. Përndryshe, këtë vit për herë të parë në manifestimin e Ilindenit, presidenti nuk do të mbajë fjalim, por do të ketë një video fjalim të shkurtër 2 minutash. Kremtimi i festës më të madhe nacionale këtë vit përkon me përvjetor të rëndësishëm, siç është 30 vjetori i pavarësisë dhe 20 vjetori i marrëveshjes Kornisë të Ohrit.